Të nderuar teleshikues, përshëndetje. Ky është edicioni informativ i orës 17 këtu në RTS2. Koha e të fortëve në Shkodër ka mbaruar. Ka qenë kjo deklarata e ministrit të brendshëm Tauland Balla për gazetarët pas analizës së punës një vjeçare të drejtorisë vendore të policisë në Shkodër. I pyetur për vettingun në policinë e shtetit, ministri u shpreh se po jep rezultate. Koha e të forteve ka mbaruar, dorsa sfida për vitin 2024 është goditja grupeve kriminale dhe lufta ndaj narkotikve. Ky ishte mesazhi që përcolli nga Shkodra ministri i Brendshëm Tauland Balla, ku mori pjesë në analizën e punës gjatë vitit 2023. Kemi 247 persona në kërkim në Shkodër. Sot jemi fokusuar te kjo listë për të shkuar një për një tek secili prej tyre, një pjesë vazhdojnë të jenë dhe të fshihen këtu në Shkodër. Detyra e policisë shtetit në koordinim edhe me agjensitë e tjera lispatuese, me prokurinë e jurisdiksionit përgjithshëm Shkodër, me shërbimin informativ shtetëror është i gjem dhe t'i vendosim ata para drejtësisë. Koha kur në Shkodër të fortit kishin bajraqet e tyre, feudet e tyre, ku nuk mund të hynte dot policia, ka mbaruar. Sa i takon kultivimit të bimve narkotike, Shkodra, tha ministri Balla, vazhdon të kryesoj top listën për faktin se nga 300.000 bim narkotike të asgjësuara në vend, 200.000 bim i përkasin territorit të Shkodrës. 2 në 3 bim narkotike të asgjësuara nga policia shtetit gjatë vitit 2023 në Shkodrë, pra nga 300.000 lëndë narkotike, 200.000 prej tyre janë asgjësuar në Shkodrë. Viti 2024 do tjetë një vit i konsolidimit të këtyre rezultateve për të garantuar Alpet Pastra, të cilat janë destinacion turistik për të mos jenë më destinacion i grupeve kriminale. Mëtej ministri Brendshëm foli edhe për procesin e vettingut në polici, ku tha se po jep rezultate. U mendoj që lajmi më i mirë është që procesi vettingut tashmë po ecën dhe po jep rezultate. Ka zyrtar që konfirmohen, ka dhe zyrtar që nuk konfirmohen. Unë nuk komentoj vendimet e këtij procesi, sepse ato janë një strukturë e pavarur. Nëse unë do të hyja të komentoja vendimet, do të bëja një gabim dhe do të jepja mesazhin e keq. Nga turizmi te marrëveshja me Italin për emigrantët e marrëdhënia me kryeministrin Edi Rama, kryebashkiaku i Lezhës Pieri Ndreu i ka zbuluar të gjitha në një intervistë për emisionin Mirëmëngjesi Shqipëri në Radio Televizionin Shqiptar. Ai e ka cilësuar racizëm të çuditshëm dhe të pajustifikueshëm kundër shtit për të pritur emigrantët në Shëngjin. I ftuar në emisionin Mirëmëngjes Shqipëri në një intervistë shumë dimensionale, kryebashkiaku i Lezhës zbuloi pritshmëritë për sezonin turistik dhe që sigurisht sipas tij nuk do të ketë impakt nga marrëveshja në shkruar mes Shqipërisë dhe Italisë për pritjen e migrantëve nga vendet e lindjes së mesme. Por nga kombinacioni natyror Lezhë është fenomen. Ka 30 kilometra vi bregdetare. Ka 4 zona në bregdet të ndryshme nga njëra tjetra, ka dhe fush, ka dhe kodër, ka dhe mal, ka objekte historike që vidhën me vendvarrimin e Skënderbeut, me muren e lashtë të Lisusit, ka kalan. Kryebashkiaku shkoi më tej duke kujtuar shqiptarëve pritjen e migrantëve afgan. Ky racizëm i çuditshëm që identifikojnë ngjyrën e lëkurës me pjesëmarrjen tu është i pajustifikueshëm, sepse ne kemi prit të përcjell e çarkulluar rreth 4000 afganë dhe 600 janë akoma aty. E vërtetë është edhe. Jo vetëm që s'ka ndodhur asgjë. Por janë integruar aq mirë dhe ndjehen aq komod edhe qytetarët e Shëngjinit sa nuk dinë ndonjë qytetar të ketar të thonë se po mbezis prani aty këtu. Ama kryetar duhet ta pranosh këtë që memet që qarkulluan atë periudhë kohore ishte fantastik. Më 6 nëntor 2023, kryeministri Rama dhe kryeministra Meloni në shkruan në Romë marrëveshjen për ndërtimin në Shqipëri të dy qendrave për strehimin e migrantëve, ndërkohë që javën e kaluar dhoma e deputetëve në parlamentin italian i dha dritje shile marrëveshjes. Bashkia Has dhe Ministria Infrastrukturës në Kosovë janë duke bashkëpunuar në disa projekte për zhvillimin ndërkufitar. Projekte synojnë jo vetëm krijimin e lehtësirave në lëvizje, por edhe pasurimin e ofertave turistike në zonat ku do të kalojnë rrugët.
Bashkia Haspo projekton së bashku me qeverinë e Kosovës lidhjen e disa segmenteve rrugore që bëjnë të mundur aksesin në hyrje të Kosovës. Miftar Dauti, kryetari i bashkisë Hasbën, me dije se bashkëpunimi me Ministrinë e Infrastrukturës së Kosovës në verë të këtij viti do të vënë në zbatim projektin. Duke qenë se jemi edhe bashki që kufizohemi me Kosovën, kemi takime të herë pasheshme në kuadrin e bashkëpunimit ndërkufitar me Kosovën, bashkëpunim me qeverinë e Kosovës. Ne po bëjmë rrugën e Dëbronës 8.5 km gjatë, besoj në verë e përmbyllim si investim. Po në këtë kuadrë, në bashkëpunim me Ministrinë e Infrastrukturës Kosovës, në kuadrin e bashkëpunimit ndërkufitar, janë miratu tashmë dhe pritet shumë shpejt implementohet projekti nga Gorozhupi deri në fshatin Pogaj. Rruga do bëhet dykalimshe, me idenë që ne ta lidhim qendrën e Kromës nëpërmjet Sahanit, ta lidhim me Gorozhupin. Nga realizimi i këtij projekti, qendra e Krumës do të lidhet lehtësisht me pjesët e vendeve të Kosovës. Ky projekt ka si qëllim të pasurojë ofertën turistike që lidh komunitetet malore dhe palët e interesit të turizmit në zonat e synuara, po ashtu edhe të pasurojë dhe të zhvillojë trashëgiminë kulturore të zonës. Shkodra ofron disa lloje turizmi, një prej tyre është edhe ai malor. Shumë pranë qytetit ndodhet mali i Taraboshit, nga ku Shkodra duket si në pëllëm të dorës. Një grup alpinistësh nga Kosova vendosën të ngjisnin këtë mal dhe të shijonin bukuritë e tij. Udhimi në mal dhe ngjitja në lartësi është e shoqëruar me ndjenjën e adrenalinës për personat që dashurojnë natyrën e egër. Mali i Taraboshit është një mundësi e mirë për ta përjetuar atë, kështu zgjodhën të bënin një grup bjeshkatarësh nga Kosova në ullheqjen e guidës nga klubi Taraboshi Shkodër Lodovik Zefi. Ngjitja zgjati gati 3 orë. Ajo nisi nga ura e Bunës, monument kulture, deri në majën e Golishit në Tarabosh. Malit me një lartësi prej 651 metrash, që gjendet në skajën jug perëndimor të liçenit të Shkodrës. Ishte nivel mesatar, nuk ishte ndonjë vështësi të aq të madhe, por po ishte shumë prallore. Ka një kënaqësi të veçantë, sidomos heqja nëpër bjeshk dallon shumë nga jeta përditshme. Përjeton çdo moment, e keni pamje më ndryshe, ndihesh shumë afër vetvetes dhe njerëzve. Shkodra nga kjo pikë shikohet si në pëllëm të dorës, së bashku me liçenin e saj më i malli në Ballkan, ndërsa nga e njëjta pikë në majën e Taraboshit mund të shikosh edhe detin Adriatik. Veçajri të pastër mbushur me oksigjen, panorama duket e mrekullueshme nga kjo lartësi. Vendi, pamja e mirë, pamja shumë e pastërt, liçeni të gjitha. Shumë e mirë, se kum di që Shkodra i ka kaq të mira pamjet. Niveli i vështirësisë nga piknisja në maj konsiderohet i përballueshëm nga të gjithë. Andi nga Peja është 12 vjeç dhe ai nuk e pati as pak të vështirë ngjitjen. Nuk është hera parë, po e kam ngjitur edhe malet e tjera, por në Shqipni është hera parë. Eksperienca ishte shumë e madhe edhe më pëlqej shumë, se kishte shumë gjëra që e kam eksploruar vendin dhe e pafundshme ka qenë pa fjalë. Peizazhi i larmishëm malor me kalime në sfond nga i lumor dhe liçenor në atë fushë dhe kodrinor e bëjnë malin e Taraboshit të preferuar për ngjitje nga dashamirësit e natyrës. Në Valbon natyra është e mrekullueshme. Qetësia dhe pamjet magnitëse janë gjithçka që të ofrohet nga natyra e bukur dhe plot jetë e kësaj perle të veriut shqiptar. Në këto ditë të ftohta dimri dhe me doborë, Valbona është më e bukur se kur, një nga atraksionet më të bukura që ofron vendi ynë. Në Valbon të Tropojës natyra është brillante, qetësia, pamje parallore si dhe ajri janë benefitet që të ofrohen në shkëmbim të azjeje, vetëse nga natyra e bukur plot jetë. Gjatë rrugëtimit tonë në një ditë dimri të acartë që kishte kurorëzuar pishat e larta me bardhësi, takuam dy turistë francezë që kishin kaluar një natë në Valbon. Ata shprehen se u pëlqejnë malet dhe peizazhi. Unë jetoj në Francë në një vend malor dhe më pëlqen të eksploroj malet në vende të ndryshëm ku shkoj. Kam lexuar disa revista në Francë dhe pash që është një vend shumë i bukur, me të gjitha pamjet që të ofrohen. Revistat franceze kanë cilësuar si një vend që duhet të vizitohet. Këtu në Valbon pamja është prallore. Turistëve të ardhur nga shteti francez u ka pëlqyer edhe ushqimi tradicional shqiptar. Ai njeh shumë shqiptar, të cilët i përshkruan miqësor dhe shumë të komunikueshëm. There is a lot of Albanian. Njeh shumë shqiptar dhe janë shumë miqësor. Nuk kam lidhje të afërt me ta, por më ka rastisur të takohem dhe të japin një ndjenjë pozitive.
U larguam nga Valbona e bukur si çdo herë, të manitur sikur nuk kemi qenë asnjëherë më parë. Parku kombëtar në malin e Tomorit është shndëruar prej vitesh në shtëpinë e shumë kafshëve të egra. Kamerat kurth kanë zbuluar së fundmi shtimin e tufave të ujqërve. Parku kombëtar në malin e Tomorit është shndëruar prej vitesh në shtëpinë e shumë kafshëve të egra. Pamjet filmike nga kamerat kurth, të vendosura nga specialistët e agjencisë së zonave të mbrojtura, tregojnë tufa me dhite egra, arinj, drerë dhe ujqër, që janë duke u shtuar në numër. Sipas specialistëve, arinjt janë shpërndarë në të gjithë territorin e parkut. Në rezervatet natyrore të tjera, siç janë Bogova, rritet prej vitesh deri i egër. Së fundmi është konstatuar edhe prezenca e ariut të murëm, ndërsa një arush me 3 kylysh është filmuar në zonën mbi fshatin Gjerbës. Tufa dhite egra ndodhen më së shumti në zonën e majës veriore të Çukës. Dhia egër jeton prej vitesh në dy habitatet e ti, në pjesën veriore dhe në atët të parkut. Me një sipërfaqe prej 28.000 hektarësh, mali Tomorit ka një biodiversitet të pasur dhe vjon të jetë habitat edhe për shumë kafshë të tjera të egra, siç është ujku. Madje ai është evidentuar nga kamerat kurth në muajin shtator të vitit kaluar dhe tufat e tij janë shtuar së tepërmi. Agjencia e zonave të mbrojtura në Berat ka tashmë të dhënat e sakta në lidhje me popullatën e kafshëve të egra. Këto evidenca do t'i shërbejnë specialistëve të biodiversitetit që të hartojnë një varg masash për të ruajtur dhe zhvilluar më tej faunën e këtij ekosistemi, ndër më të veçantët në vendin tonë, siç është ai i malit të Tomorit. Përhapja e fruthit në Shqipëri ka vënë në gatishmëri institucionet shëndetësore në qytetin e Lezhës. Mjeku infeksionisti i spitalit të këtij qyteti thotë se janë marrë të gjitha masat për t'u përgjigjur situatës që mund të krijohet. Përhapja e fruthit në Shqipëri ka vënë në gatishmëri institucionet shëndetësore në Lezhë. Sipas të dhënave zyrtare, deri tani ka vetëm një rast të dyshuar ku po kryen ekzaminimet përkatëse. Vetëm një rast kam parë me temperaturë me rash morbiliform, të cilën ne kemi është në proces ekzaminimi dhe akoma nuk ka dalë analiza serologjike për frutin që të themi se ishte taman fruth. Bluzat e bardha në Lezhë bëjnë thirrje popullatës për vaksinim kundër fruthit, si dhe të paraqiten më njëherë tek mjeku nëse kanë temperaturë të lartë dhe probleme me lëkurën. Një këshill është që mos hezitohet vaksinimi ndaj fruthit. Duhet të zbatohen protokollet e vaksinimit ndaj fruthit, sepse shpesh ka hezitime lidhe me vaksinën e frutit, a është vetëm mënyrë për të mbrojtur prej kësaj smundje që është gjëja e problematike. Pas identifikimit të rasteve me fruth në Shqipëri, ka një sensibilizim më të lartë të qytetarëve për të vaksinuar si e vetëm mënyrë për të mbrojtur nga ky infeksion problematik për shëndetin. Çdo ditë paraqiten në urgjencën e spitalit të Elbasanit me 10 pacientë ku simptomat kryesore janë temperatura dhe të vjellat. Situata është më kritike në pavionin e pediatrisë, aty ku numri i shtrimeve vijon të rritet. Virozat e stinës së dimrit, ku mbisundon situata gripale, kanë prekur dukshëm mjaft nga banorët e Elbasanit. Çdo ditë paraqiten në urgjencën e spitalit të këtij qyteti me 10 pacientë ku simptomat kryesore janë temperatura e lartë, diareja e të vjellat. Bluzat e bardha që nga mesi muaj dhjetor po përballen me fluks pacientësh. Situata është më kritike në pavionin e pediatrisë, aty ku numri i shtrimeve vijon të rritet, ndërsa të vegjëlit paraqiten me ftohje dhe probleme të bronkitit si pasojë e gripit. Janë shtuar shtrimet sepse janë komplikacionet e virozës mbas 3 ditëve me temperaturë, ka raste që fëmijët bëjnë otite, ka sidomos bebat e vegjël po na bëjnë bronkiolite, bronkopneumoni. Dhe është shtuar shumë numri i fëmijëve me bronkopneumoni nga pas virozës. Mjekja pohon se shqetësuese është temperatura e lartë, ndaj jep disa këshilla për prindrit që po kalojnë situatë gripi e virozash me fëmijët. Fëmijët që bëjnë virozën e thjesht, ditën e dytë, ditën e tretë fillojnë dhe orët e temperaturës largohen dhe ne qetësojmë prindrit që në qofë se nuk ka shenja tjera, si që është kola, të vjelat, diareja, komprometimi gjendjes përgjithshme që fëmija duket i lodhur apo refuzon ushqimin, atëherë në qofë se nuk ka nga këto shenja, vetëm thjesht temperaturë, prindi trit të qetë. Edhe qendra shëndetësore në Lagje po përballen me fluks të shtuar pacientësh që kërkojnë ndihmën e bluzave të bardha. Vetë kushtet e papërshtatshme të motit dhe thatësira e të zgjatur në periudën e mbjelljes së grurit kanë ndikuar në tkurjen e sipërfaqes së mbjell me 30% më pak, krahasuar me një vit më parë. Gjithsesi ajo pak sipërfaqe e mbjell me grur duket se është në kushte të mira, pavarësisht ngricave dhe temperaturave të ulta. Ky vit nuk është ndër më të mirat për të lashtat.
Vet kushtet e pavërshtatshme të motit dhe thatësirat e zgjatur në periudhën e mbjelljes së grurit gjatë vjeshtës kanë ndikuar në tkurrjen e sipërfaqes së mbjellë në rreth 30% më pak se viti i kaluar. Shpresultëm që të kishim një sipërfaqe të njëjtë, por kjo nuk u arrit. Ishte moti shumë i thatë dhe duke shpresuar se do të biten ndonjë shi dhe të shpëtojë përqesin. Gjithsesi, ajo pak sipërfaqe mbjellë me grur duket se është në kushte të mira, pavarësisht ngrisave dhe temperaturave të ulta të këtyre ditëve. Si shikojmë edhe vetë, bima është në qenjet mirë tani për tani. Nuk kemi problematika edhe nga raportimi që kemi marrë nga specialistë në zonë për zonat tjera nuk kemi problematika. Vetëm e ka favorizu kjo borë që ka. Por vit pas viti, fermerët nuk po i kushtojnë e sa duhet vëmendje bujqësisë e kujdesit për tokën bujqësore. Gjithnjë më pak ishte në fush, kur bima dhe toka bujqësore ka nevojë në çdo kohë, qoftë për trajtimin e bimës, por edhe për tokën në pastrimin dhe kullimin e saj. Hapja e një kanali do ta sjellë më në kohë dhe e sjellë në afat optimal për ta plëguar. Kjo punë nuk po bëhet normalisht, janë problematika nga më të ndryshmet, duke lënë tokën pas dore. Në vjeshtën e vitit 2022, pra për kordit e 2023-it, u mbollën 515 hektar grur në shkallë qarku, ndërsa këtë vit kemi vetëm 350 hektar të mbjellë në Kukës Has e Tropoj. Punimet për ndërtimin e argjinaturës së Ganjollës në Gurin e Zi në bashkinë e Shkodrës po shkojnë drejt përfundimit. Ky investim i rëndësishëm pritet të ndikojë në frenimin e gërryerjes së tokës ku prej vitesh erozioni ka rrëmbyer 10 hektar tokë. Punimet për ndërtimin e argjinaturës në fshatin Ganjoll të njësisë administrative Guri i Zi po shkojnë drejt përfundimit. Ky investim i bërë nga drejtoria e bordit kullimit pritet të ndikojë në evitimin e erozionit në këtë zonë, e cila për vite me rrallë ka gërryer me 10 hektar tokë. Për të parandaluar përmbytjen në disa zona problematike në Shkodër, po realizohen gjatë kësaj periudhe disa investime. Prefektura, bashkia, ministria e bujqësisë kanë nisur zbatimin e disa masave që po ndërmerren kryesisht nga bordi i kullimit, masa që kanë të bëjnë kryesisht me ndërhyrjen në argjinatura. Në fshatin Ganjoll është drejt përfundimit të argjinatura mbrojtëse për zonën nga prurjet e lumit Drin. Ky investim zgjidh rrezikun e gërryerjeve të tokës në këtë zonë dhe shmangat e të përmbytjeve për fshatrat Kuq dhe Vukatan në njësinë administrative Guri i Zi. Banorët prekohësh e kanë ngritur si shqetësim këtë problematik të gryrjeve së tokave në këtë njësi administrative, ndërsa me këtë investim pritet të jepë zgjidhje këtij fenomeni. Ndërtimi i argjinaturës ka vlerë në 94.642.000 lekë me TVSH. Po shkon drejt përfundimet, investimi për rikonstruksionin e ushqyesit të rezervuarit të Podgorijes në Maliç. Investimi pritet të sjellë më shumë ujë për vaditjen e tokave bujqësore, por edhe të garantojë eliminimin e përmbytjeve gjatë dimrit. Vihet në punë ushqyesi rezervuarit të Podgorijes pas një pune disa mujore për pastrimin dhe betonimin e kanalit kryesor, rehabilitimin të dy sifoneve dhe ndërtimin e veprave të tjera të artit. Lajmi mirë për fermerët e zonës është bërë i ditur nga kryebashkiaku i Maliçit Gëzim Topçiu me anë të një postimi në rrjetet sociale, ku shprehet se me anë të këtij investimi jepet garanci maksimale jo vetëm për ujitjen e tokave të fermerëve, por edhe për shmangjen e përmbytjeve gjatë dimrit. Ushqyesi rezervuarit të Podgorijes ka si burim për rejnët malor të Vërçunit dhe zonës së Kakaçit. A i gjarpëron për mes maleve në 17 km gjatësi, duke mbushur rezervuarin e Podgorijes, i cili është baseni më i madh ujor që përdoret për vaditjen e tokave bujqësore në fushën e Maliçit. Amortizimi ndër vite kishte bërë që ky ushqyes të humbiste funksionin e tij, duke u kthyer edhe në rrezik për banorët e zonës gjatë dimrit, pasi shkaktonte përmbytjen e tokave bujqësore, ndërsa në verë për shkak të humbjeve të ujit nuk arrinte të kryente funksionin e tij për vaditje. Me anë të këtij investimi, i cili është duke u përfunduar, rreth 2000 hektar tokë bujqësore do të kenë më shumë ujë për vaditje gjatë sezonit të verës. Ky investim prej 42 milion lekësh pa TVSH i Agjencisë së Mbrojtjes Civile do t'i japë një efekt të menjëhershëm në verën e këtij viti. Ngricat që shoqëruan javën që lan pas nuk kanë sjell probleme në rrjetin e furnizimit me ujë të pishëm apo tek matësat e ujit në Korçë. Duke njohur tashmë dimrin e ftohtë dhe me ngrica, vetë qytetarët tregojnë kujdes, duke izoluar matësat dhe çezmat për të mos pasur probleme. Prezenca e ngricave dhe temperaturave nën zero shpesh mund të sjellë dëmtime tek macat e ujit. Nisur nga klima e ftohtë e Korçës, qytetarët tashmë kanë marrë masa për të mbrojtur këto maca, duke bërë mbulimin e tyre. Kujdesi më i shtuar tregohet në banesat private, ku veç macave, ata kanë dhe çezma ujit, të cilat i izolojnë nga i ftohti.
Ne imbulojmë pjesërisht, aty ku zbulohet me ujë. I shkrini me ujë më? Me ujë, me breke nxejmë stoftë. Aty e pjesa poshtë e mbulojmë. Kurse... Ka ndodhur që dëmtohet nga ngritat? Jo, nuk është. Sa aty ku e sati e mbulojmë në qeshë. Kurse lartë ku delë ujët e shkrimë. Po masa meni, imbuloni, si vepro? Po kemi marë masat, po nuk e përsakton do të ashtë. Filar kjo e ngritë së vajti minus 8 në fillim. Urit minus 10, minus 12, minus 18. Ngritë sa një shkon më thellë. Dhe të mishë të ngrinë ato. Ajo që ka bërë mirë, instalimet, regulatare, nuk qanë ato. Ajo që s'ka si bëndot, dhe të mishë të qanë. Ju keni pasur probleme këtë vit, me këto ngrita? Ona kanë ngrirë, po jo, shumë pak kanë ngrirë. I kemi shkrinë me ujë. Burime në ujësillës kanalizime Korçë bëjnë me dije se deri tani nuk është raportuar asnjë problematik nga qytetarët, ndërsa i këshillojnë që në rast të dëmtimeve të gjejnë vendodhjen e tubit të ngrirë, i cili mund të dallohet nga prezenca e akullit mbi të, ose mund të ketë një fryrje të lehtë. Në qytetin e Korçës numërohen rreth 20.000 abonentë. Një tjetër investim ka nisur në qytetin e Shkodrës. Bashkia me fondet e saj ka ndërhyrë në rehabilitimin e sheshit me spallateve në rrugën e jezuitëve. Për banorët, kjo ndërhyrje është mëse e nevojshme pasi e gjithë kjo zonë ku jetojnë një numër i lartë banorësh, kishte një infrastrukturë të jetë amortizuar. Bashkia Shkodër po vijon investimin në qytetin e Shkodrës pas disa segmenteve rrugore të cilat janë nënshtruar rekonstruksionit. Aktualisht po punohet për rehabilitimin e sheshit mes pallateve në bulevardin Skënderbeg pranë rrugës së jezuitëve. Kjo ndërhyrje për banorët është më së nevojshme pasi e gjithë kjo zonë ku jeton një numër i lartë banorësh ishte të jetë amortizuar dhe investimet mungonin prej shumë kohësh. Shumë mira, janë shumë kënaqur për këtë punë. Ta ujinat e bardha, ujinat e pishëm janë bashku me ujnat zeza. Investimi që përbohet është një gjahë mirë për lagjen për arsy se ka 10 vite, që 2-3 herë kanë arë investimit edhe janë kanë shku tjerëkun. Shku që të shku realizua ja që kishim si lagje edhe si blok, janë të knaqen për arsy se po bëhet diçka mirë për komunitetin. Investimi parashikon ndërhyrje në sistemimin e ujeve të bardhë dhe të zeza, ndërsa rruga do të shtrohet me pllaka betoni dhe gur dekorativ. Siç e shihni, kjo zonë është e amortizuar. Rrjetet e ujnave të zeza janë shumë të amortizuar. Këto do të zëvendësohen me rrjetin e ri. Siç e shihni, ka filluar puna për sistemimin e ujrave të zeza. Gjithashtu problemi është edhe kullimi i ujrave të qiut, sepse hyjet ekzistuese kur ka rreshje të mëdha nuk kanë pika sharkimi dhe shumë problem që projekti e parashikon ta sistemojë edhe këtë pjesë. Ky projekt ka si afat 3 muaj. Shpresojmë që të na mbajë edhe koha dhe ta mbarojmë sa më shpejt. Kjo do jetë tip pedonale, ta quajmë, do me pllaka guri dhe pllaka betoni. Do ketë ambiente sheshe për familjare. Punimet për rehabilitimin e kësaj zone pritet përfundojnë brenda 3 muajve, ndërsa shifra këtij investimi ka vlerën e 12.969.000 lekëve me TVSH. Mi përdorua zotëron platforma evolt.al e cila u krijua nga 17 vjeçari shkodran Gerard Ferhati. I ri u tregon për radio televizionin shqiptar ambicjet në fushën e inovacionit ku aktualisht po merret me dy projekte të tjera. Për kategorinë Youth in ICT 16-21 vjeç fitues është Gerard Ferhati me iVolt. Gerard Ferhati padyshim është truri i teknologjisë në vendin tonë. I riu vitin që lam pas u shpall fitues me platformën iVote.al, platforma e cila është e para dhe vetmja në Shqipëri e cila digitalizon procesin e votimit për zgjedhjen e qeverisë së nxënësve. Është platforma e parë dhe e vetme në Shqipëri që shërben për votimin online për qeveritë e nxënësve, por jo vetëm. Gerardi tregon se ambicjet e tij në fushën e teknologjisë veçse ka nisur, aktualisht po merret me dy programime të reja që i përkasin fushës së inteligjencës artificiale. Aktualisht me inteligjencë artificiale po merret me dy projekte. Një projekt është gati i përfunduar, është quhet Journey Buddy, të cilin e reklamoi edhe kryeministri Edi Rama në faqet e tij në rrjetet sociale, i cili është platforma përsëri platforma e parë që bën të mundur krijimin e planifikimit
të ustimit për të gjithë turistët. Dhe projekti i dytë, duke përdorur inteligjencë artificiale, është një projekt me të cilin po merrem intensivisht dhe do të ndryshoj përgjithmonë mënyrën e të mësuarit të nxënësve në të gjithë Shqipërinë. E sa i takon kësaj të fundit, Gjarti nuk e sheh as pak si kërcënim, por mundësi. Unë inteligjencën artificiale shoh si një tren që po kalon para syve tan dhe ato që do të jenë të zgjuar do hypin në atë tren dhe do vazhdojnë me inteligjencën artificiale. Unë mendoj se teknologjia është ajo që na bën jetën tonë më të lehtë dhe duhet ta përçafojmë, le të themi, teknologjinë sepse nëse e përdorim siç duhet, i ka të gjitha të mirat. Për të rinjët Gjarti ka një mesazh. Nga gjithë eksperiencët e mia, një mesazh që do i drejtoja të rinjve është që ata të kenë besim tek vetvetja dhe gjithkohon të provojnë teknologjitë reja dhe të kontribojnë në komunitetin ku ata bëjnë pjesë. Platforma i Vot.pl aktualisht zotëron mbi 30.000 përdorues. Vitin e shkuar u implementua në gjimnazin Sami Frashëri në Tiran, ndërsa këtë vit synon të përhapet në të gjitha institucionet arsimore për zgjedhjen e qeverisë në zonës ve. Tuneli i luftës së ftohtë është kthyer në një destinacion turistik për vizitorët vendas dhe të huaj, që vinë në Gjirokastër. Vitin që kaloi, mbi 10.000 turistë u njohën me historinë që ofron ky muzej i ngritur në vitin 1970 në kohën e luftës së ftohtë. Një nga pikat më të frekuentuara gjatë vitit të kaluar ishte tuneli i luftës së ftohtë, ku në këtë periudhë është vizituar nga mbi 10.000 turistë vendas dhe të huaj. Vizitueshmëria në vitin që kaloi ishte më së kënaqshme, mund të them, e papërballueshme, për shkak se kishte një numër të lartë vizitorësh, ishin 10, mos të më shumë se 10.000 vizitorë. Kuptohet, deri në pjesën e tetorit kishte goxha lëvizje, akoma vinin turistë, ishin konkretisht spanjollët, italianët dhe kuptohet nga shumë vende të tjera. Atëherë dhomat më të preferuar atyre ishte dhoma e gjeneratorit, dhoma e sekretarit e kryetarit të asaj periudhe dhe dhoma sa domun sa dhe mbledhjeve. Duke nisur nga fakti që sezoni i kaluar turistik ishte i suksesshëm, pritshmëritë për vitin 2024 janë të larta. Pjesën e janarit, sa do të kuptohet se është dimër dhe po mund të kemi diku tek 100 vizitorë. Në këto ditë që kemi lënë pas. Për shkak se edhe turistët që ikën përveç komenteve tyre të mira që kishin, thonin që do t'ja u rekomendojmë dhe miqve tan. Kuptohet që kishte siç ishte këtë vit që lënë pas që kishte goxha lëvizje, besoj se edhe këtë vit do kemi edhe më shumë. Tuneli i luftës së ftohtë është ndërtuar gjatë viteve 70 me qëllim mbrojtjen e qytetit nga sulmet nukleare. Ky tunel është me gjatësi 1 kilometër. Materiali special na njeh me një prej valleve më të veçanta që trashëgohet që prej shekullit të 19 dhe së fundmi Këshilli Kombëtar i Trashëgimisë Kulturore jo materiale e ka vendosur në listën e kryevlerave kombëtare. Bëhet fjalë për vallen Devolliçe e njohur si Valle Burash. Unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkë miru pafshim.